Rrëzohet avioni në oqean, asnjë i mbijetuar. Një avion i vogël që transportonte parashutistë u rrëzua në Hawaii, duke i marrë jetën të paktën 9 personave që ndodhen në bord. Mjeti ajror u rrëzua në afërsitë të Dillingham Airfield pranë Mokuleja në Honolulu. Sipas Departamentit të Transportit të Hawaii, nga aksidenti ajror nuk ka asnjë të mbijetuar. Imazhet e publikuara në internet tregonin tymnin e madh që mund të dallojë disa kilometra larg. Mbetet e paqartë nëse avioni po ngrihej apo po ulej. Sipas kreut të Departamentit të Zjarfikses, Manuel Neves, pjesëtar të familjes së parashutistëve që ndodheshin në avion, ishin pranë vendit të ngjarjes kur ndodhi aksidenti dhe ata mund të kenë parë gjithçka. Është një situatë shumë e vështirë. Në 40 vjet si Zjarfikës, ky është aksidenti më tragjik ajror që kemi pasur, tha Neves. 3 prej viktimave ishin parashutistë, ndërsa 6 të tjerët punonjës të kompanisë ajrore.